Bashkia Lezhë si prioritet të punës së saj ka kullimin e vaditjen e tokave bujqësore të fërmerëve, duke ndërhyrë në të gjitha njësitë administrative. Statistikat e drejtorisë së bujqësisë flasin qartë se në 3 vitet e fundit është shkryer një volum pune më i madh se ç'është bërë në 30 vite. Siç bën të ditur drejtori Nikolin Prendi, në gjithë sipërfaqen e tokave bujqësore ku është ndërhyrë për dhënien në funksion të rrjetit kullues, 90% e kanaleve të rehabilituara kanë qenë pothuajse të pahapura prej 3 dekadash, ku të mbuluar nga dherat, drurët dhe shkurët kishin humbur dhe gjurmet identifikuese të kanaleve të dikurshme. Fal punës me plot përkushtim të gjithë stafit, drejtuesve, specialistëve dhe flotës së skavatoristëve, rendimenti ka qenë i lartë dhe kosto për metër kub dherash të zhvendosur ka qenë në normën e parashikuar prej 0.32% naftë për metër kub, duke qenë efektiv në punë dhe shmangur çdo abuzim. Në shumë parcela janë vend tumbinot e reja duke zëvendësuar tumbinot e dëmtuara që pengonin funksionimin e rrjetit kullues, duke bërë të mundur kështu lidhjen e kanaleve të treta me kanalet e dyta dhe kolektoret kryesor. Kësisoj, Bashkia Lezhë po bën të gjitha përpjekjet për një kullim sa më cilësor të gjithë sipërfaqes së tokës, me synim që fërmerët të rrisin rendimentet në kulturat e tyre bujqësore. Zona kënetore depresive të Rovicës, njësia Baldre, për shkak dhe të rënjës së tokës torfike, gjithni ka qenë problematike në përmbytje, ku fërmerët shpesh kanë mbjell e nuk kanë korë. Për të minimizuar këto pasoja, bashkia gjithni ka ndërhyrë me mjete për hapjen e kanaleve dhe dhenjen në eficiencë të rjetit kullimit. Fërmerët shprehen të kënaqur për punën që po bën Bashkia Lezhës në këtë zonë. Këtë fshat këto nuk ka bën punë tash 30 vjet. Këta kanale janë pavazhdueshme. Bashkisë Lezhë ja bon zote ajo, ka punua, na plesoj të në kushtet e kullimit, jem shumë të gnozim në këtë punë. Kemi si përfaqet tokët 1.60 hektarë, të mytën ka të 65 vjetë, dash zotit Bashkia Lezhë, drejtoria bujqësis, ashtë angazhuat totalisht për të nanimua e për të hapë kanalet, ashtë baj punë e papame. Falenderoj Bashkinë Lezhë për punën e madhe që ka bënë kullimin e kanaleve në fshatin Malecaj dhe Kolajak dhe në gjithë zonën e Torovicës. Është bënë një punë jashtëzakonisht e mirë, një punë që nuk ka nevojë shumë për koment. I falenderojmë përzemërsisht Bashkinë për këtë punë që na ka bënë. Ka 25 vite që kanalet nuk janë hapë. Sot Bashkia Lezhë po bën një punë të shkëlqyeshme. Nëse vazhdon me këtë ritëm, unë di të them që me gjithë se jena zona ma me probleme, sepse jena zonë e ullët, për mëtja po minimizohet. Dhe faleminderit për i kryetarit bashkisë, fërmerët janë të kënaqur sepse do të mjellin gjitha problemet e tyre dhe do t'i marrin, do t'i mjellin kohë, jo me vonesë. Unë si person edhe të në gjelagje jem shumë mirënjohës, jem të kënaqur me punën që ju ba. Se përbohen 14 vjetë që këto kanale nuk janë hapë, i jem kanë të mëtun nuj. Puna për hapjen e kanaleve kulluese vijon në tokat bujqësore të gjithë njësive administrative dhe pikërisht në zonat ku ka qenë më shqetësues funksionimi i rrjetit të kullimit. Për gjithë të ndërhyrje efikase, fërmerët falenderojnë Bashkinë Lezhë. Jo punë është për mashallah. U bën disa vjet, 30 vjet, si në këtë toka, në këtë parcele, në këtë kanale, nuk ka zbu punë, dorë, s'nuk ka ba punë. Gajushi i Bregut Mac nuk dënë vaditje, bë dënë kullime. Se këtu, po e kullove, prëllimi bëhet. Se kullove, tresim fare. Du me admirua shumë Bashkinë Lezhë, i cili ka dhënë kontribut tepër të madh për hapjen e këtyre kanale kulluese, të cilat kena mini 10 vjet që nuk janë hap këto kanale. Fshatarët të shkret ka 25 vjet që hedhin pasurin, lekët e tyre në tokë dhe nuk munden me justifikua as 50% që investojnë në këtë tokë. Për prindër, imi mirënjohës se ka punue me hapjen e kanaleve të kollimit, se ka që përmit toka para 5-6 vjetë. Zotit Pierin Reu e ka tregu vetën se kush është, me punimet që po ban, me qytetin, me kanalizimet dhe me gjithë shka të cilin e ka në program. Për prindërën, i lumë shëndurët, e falenderojmë që ka bon këtë punë.
Majlinda Miloti dhe Gjergj Malçi, përkatësisht administrator të njësive Dajsh dhe Zejmen, vlerësojnë punën efektive të bashkisë në përmirësimin e rrjetit kullues. Fal ndërhyrjes së bashkisë, njësisë administrative, drejtorisë bujqësisë janë marrë masa për kullimin e kanaleve të dyta dhe në këtu në fshatin MAP që jemi janë kullur e 300 hektar tokë. Si që shifni e vetë, është bërë një punë e shkëlqyer. Pra kjo punë ka që 30 vjetë se nuk ka ekzistu. Bashkia Lezhë, Njësia Dajç dhe gjithë punojnë si që merren me këtë punë, do merren si që mi marrë me kullimit edhe me vaditjen. Është një përkujdesje e veçantë nga kryetari i bashkisë, Zoti Prindreu, që më njëherë, duke njohur gjendjen, ka përshëndetur forcat dhe deri tashi, ku jemi këtu në fshatin Mangatove, nga fshati Tresh, rreth 1500 hektar janë në vend nën sistemin e kullimit dhe shirat tepër të fuqishme, të rrëmbyshme që kanë rënë, kjo zonë nuk ka pasur asnjë përmbytje. Duke realizuar çdo vit grafiket e hartuar, Bashkia Lezhë dhe Drejtoria e Bujqësisë do bëjnë të mundur që për periudhën 4 vjeçare 2019-2022 të arrijnë të hapin e të dhënë në eficiencë të plot 400 km kanale me një impakt kullimi në më shumë se 8000 hektar tokë bujqësore.